Pas akuzave të vazhduash të partiz demokratike për kërë bashkja ku nevorës Agim Kajmaku, Prokuroria e përgjithshme është vënd në Lëvizje. Organi më i lartë i etimit në vënd i është drejtuar me një kërkes se Liz Blu, ma antës e cilës i kërkon që t'i vërë në dispozicion të gjitha dokumentat që disponon lidhur me të shkuarën kriminale që pëdëja pretendon për Kajmakun. Kërkesa mësot se si është dërguar sekretarit të përgjithshëm demokrat Gazment Bardhi. Ndërko, njësje si e dekriminalizimit pran prokurorisë së përgjithshme i ka kërkuar kreut të bashkisë së vorës Agim Kaimaku që të depozitoj në policinë shkencore gjurëmët e gishtrinve. Burime nga prokuroria e përgjithshme bëjnë me dje se krye bashkja ku i vorës nuk i ka dhënë ende gjurëmët e gishtave. Prokuroria e përgjithshme ka një suretimin për të verifikuar në sekretari bashkisë së vorës ka qështje të hapra me drecin greke si që pretendon partia demokratike. Si pas burimeve nga kjo prokurori, fillimisht do të bëhen verifikimet në vëndin ton, për shkak se kure bashkja ku i vorës ka ndryshuar emrin, dhe më pas do të dërgohet letër porosit drejt institucioneve të drejtsis në Greqi, lidhur me të shkuare në agim kajmakut. Informacion në vëndin ton një është kërkuar zyre së gjëndjes gjyqësore, Ministrisë së drejtsis, Drejtorisë së gjithshme të gjëndjes civile dhe Prokurorive të shkallëve të parave atyre të apelit në Tiranë.